God rätt amnististrätt. Pritt. Të mos bësh përgjegjëse diram, mfal, Ilir Beqen, i cili ka emruar kushërinë e tij të parë në mos gaboj me mbiemër Byrazeli për të bërë studimin e fizibilitetit. Mos bësh përgjegjës Ilir Beqen që në vlerësimin tim dhe njohurin time ja çdo tag religjor ka përcaktuar me pik kompaninë fituese të Rjepajt, të rapajt. Rapa është i Rams, Rapa është njëri Rams, Rapa është njëri Rams, 100% po. Ka përfituar, ka përcaktuar fituese Rapajn. Mos bësh përgjegjës Ilir Beqen, i cili ka mashtruar publikisht se çmimi është 2 herë më i lirë në një kohë kur çmimi del 83 herë më i shtrenjtë. Mos bësh përgjegjës Ilir Beqen. Në një kohë kur firmos për t'i fal koncesionarit sterilizatorin gigant ultramodern të bler me 1.600.000 euro nga paratë shqiptarëve. T'i falësh një kat të tërë të spitalit të sapo ndërtuar. Këto ndodhin vetëm se ajo si përmarje është Rama Beqja. Këto që bëjnë këta, bëjnë të njëjtën gjë që bëjnë me identike me vjedhjen e parë. Fillojnë, ndajnë, bëjnë, krijojnë përshtypjen se po kërkojnë paratë. Tani do të tregoj një moment unë për të kuptuar. Është një inspektor specialist i cili ka punuar në Ministrin e Mbrojtjes, mos gabojmë, shef kabineti ose diçka kësaj natyre. Po, një njëri zoti, e heqin nga puna, ky njëri shkon në sektor privat, ekspert privat, në një lloj detyre. Po. Këte njëri, Fatmir Bektashi, në kuadrin e kërkesave që kanë ndërtuesit, që duhet plësoj ndërtuesit për certifikata gjëra, këtë njëri merë Fatmir Bektashi nga sektori privat për të supervizuar një zhvillim në kompani. E kupton ti që këte e quajnë konflikt interesi kraja me Milanajnë. Fatmir Bektashi dhe Besnik Dervishi, se kjo është Besnik Dervishi, kanë të përbashkë se janë qytetarë Tiranës. Dhaj nga sektori privat, siç. Pse ky ka punuar në kohën kur ka punuar në ministri, në kohën kur ka ndodhë rikëthimi i pronës, nga, që se rikëthër ministri, e rikëthër në komision, agjensia, pse ka punuar këte, e regjistrojnë si aludim për konflikt interesi. Tani, ajo që mund themu, mercenar si këta nuk ka toka. Të thëmë të vërtetë. Ose, kjo është një shembull, krahasimi. Pra, Byrazeli, kushërinë i parë, që bënë fizibilitetin për këte skansi, se është i Beqjes, kurse kjo tjeti që s'ka lidhje mbi tokë, me ta, vetëm e ka njohur dhe e është dashtë, si duhet kontabli, si duhet këta në proceset private, ka regjistruar Eureka. Metodat më të ulta, më të turpshme të sigurimit të shtetit. Dhe u çfaqën me shëmtin më të madhe në rast në gazetarit Elton Qyno. E patju se si shoqatat e menderosura të medjave nuk rregullon. Nuk kishte akt më të turpshëm.
nuk ishte akt më të turpshëm se ai. Në çdo vend të botës, gazetarët do të ishin para asaj ndërtese krimi, që kidnapo, që rëmbet dhe trajton gazetarët në mënyrën më zhdinjtoze. Kurse këtu, asnjë shoqat nuk flet një fjalë për të, bota flet, për të pa gjendjen katastrofale në të cilën ndodhen sot mediat. Çfarë do t'i themi ne? A duhet t'i themi armë e diktaturës kësaj prokurorie? Rëmbeu tjetër. E Rëmbeu se është emri Tauland Balz dhe Edi Ram, sot avokati, se nuk di çfarë dosje është kaj, absolutisht. Por avokati i tij ka dalë në media dhe ka deklaruar se gazetari i kanë bërë gjitha këto për t'i gjetë, sepse ka patur emrin e Edi Rams dhe të Tauland Balz. Po çfarë ka gazetari pse shesin prokurorët e skapit dosjen? A mund të ketë logjikë njerëzore? Vetëm në Bielorusi ose në Rusi mund ndodhë kjo. Ndaj dhe nuk protestoj njeri, një do protestoj. Do tjenë objektës, arme diktaturës, do protestohet kundërsaj me forcën më të madhe. Pa diskutim. Faleminderit. Ju uroj edhe njëherë një vit të ri, plot suksese, shëndet dhe mbarësi ju, familjeve tuaja, por edhe të gjithë atyre që ndjekin.